Allah, Allah, ya Allah, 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 ya Allah, Allah, Allah. Të nderuar dhe të respektuar telespektator, mirë se erdhet në takimin ton të radhës rreth emrave të bukur të madhit të Zot xhelle sha'nuhu. Nëpërmjet këtyre emrave mundohemi që ta njohim Zotin ton sa më mirë. E sigurisht se kjo është edhe kërkesa dhe detyra parësore, elementare, thelbësore e çdo individi që ta njeh Zotin e tij, krijuesin e tij, furnizuesin e tij, atë i cili në dorën e tina është jeta e robit edhe vdekja e tij edhe çdo gjë tjetër. Kësaj radhe kemi zgjedhur dy emra të bukur të madhit të Zot, El Hafidhu dhe El Hafidh, ruajtësi, ai i cili e ruan robin e tina. Këta dy emra janë përmendur në Kur'an që të dytë. Përderisa emri El Hafidh është përmendur një herë në formën njëjës tek ajeti Kur'anor Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Allahu është ruajtësi, është mbrojtësi më i mirë dhe është më i mëshirshmi nga të gjithë të mëshirshmit. Në shumës ky emër El Hafidh ka ardhur dy herë tek ajeti Kur'anor Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne vërtet e kemi zbritur Kur'anin dhe ne do ta ruajmë atë. Pastaj tek ajeti Kur'anor ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. Dhe Allahu i madhruar ja nënshtroi Sulejmanit alayhi salam një grup djaje shejtanësh, të cilët me urdhërën e Sulejmanit alayhi salam futeshin në thellësi të detit, nxjerrnin gur të çmueshëm gjavahir, dhe në fund e ajetit pa thot vë kunna lehum hafidhin, dhe ne i ruanim ata që të shmangen apo të ikin Sulejmanit alayhi salam, apo që mos të nënshtrohen atina. Ndërsa emri El Hafidh në Kur'an ka ardhur 3 herë, si tek ajeti Kur'anor Inna rabbi ala kulli shay'in hafidh, me të vërtet Zoti jam është mbikëqyrës, ruajtës për çdo gjë. Kuptimi gjuhësor i emrit El Hafidh dhe El Hafidh. El Hafidh dhe El Hafidh rrjedhin prej foljes hafidha shay'an, me ruajtur diçka. El Hafidh është hiperbolizim i emrit El Hafidh, me ruajtur shumë, më kujdesur shumë për diçka. Thuhet hifdhu shay, ruajtja për kujdesi nga dëmtimi, nga shkatërimi, nga asgjësimi i diçkafit apo i ndonjë gjëje. Hafidh ruan diçka, Hafidh ruan shumë, për kujdeset në maksimum për te. Pra që të dy emrat kanë të bëjnë rreth kuptimit me ruajtur, me kujdesur për diçka, vetëm se Hafidh është me ruajtur shumë më shumë, me përkujdesur shumë më shumë, pra është hiperbolizim në aspektin gjuhësor i emrit El Hafidh. Fjala El Hifdh përdoret gjithashtu edhe për të mbajtur mend diçka, me zon mend, me mbajt mend, mos me harrue. Për atë themi filani është hafidh i Kur'anit, ne në gjuhën tonë shqipe themi hafiz i Kur'anit, e që është për qëllim e mban përmend, e ka në zënje në mërmorin e tina përmendesh këtë Kur'anin. Hafidh i hadithit është personi i cili ka në memorin e tina një numër të madh hadithësh. Pra hafidh përdoret edhe me mbajt mend diçka dhe mos me harru apo mos me të ik. Hafidh apo Hafidh përdoret gjithashtu edhe për personin i cili është i ngarkuar me ruajtur dikën tjetër. Sikur se me laçet
të cilat na ruajnë neve, ato janë hafidh, sepse na ruajnë për kujdesen për neve. Kuptimi i këtyre dy emrave, el hafidh dhe hafidh, sa e përket lartë madhërisë së Allahut të madhruar, el Khattabi ka thonë, el hafidh është el hafidh, dhe është ai i cili i ruan qiejt dhe tokën, edhe çka ka në to, për kujdeset për to, në mënyrë që ato, toka dhe qiell dhe krijesat e tjera, në mënyrë që ato të mbesin ashtu siç janë, sa që do Zoti që ato të mbesen, nuk rënohen, nuk shkatërrohen, nuk deformohen. Allahu i ruan. Ka thënë Allahu në ajetul Kursi, në ajetin të Spedovës, në fund të ajetit, wala yuduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, dhe nuk i vije rënd, apo nuk është rënd për Zotin për të përkujdesur për to, për qiejt, për tokën dhe për krijesat e tij te bareke wa taala. Gjithashtu vazhdon Khattabi dhe thot, el-hafidh dhe el-hafidh është ai i cili i ruan robën e tina nga rreziqet, e ruan robën e tina dhe mbron atë nga kurthat të cilat i përgatiten nga të tjerë. Siç ka thënë Allahu, lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allahu dërgon njeriu për cilës e ngjoj, të cilët e ruajnë kujdesin njeriu nga para dhe nga mbrapa, e ruajnë ato me urdhrin e Allahut të madhruar të bareke wa taala. Gjithashtu vazhdon Khattabi dhe thot, pjesë e kuptimit të emrit el hafidh dhe hafidh është që Allahu me u ruajtur njerëzve veprat e tyre, çdo vepër që e bëjnë, të mirë të keqe, gjuna dhe sevap, u ruan Allahu i madhruar. Gjithashtu thot, el hafidh është gjithashtu që Allahu të ruaj evliat e tina, miqtë e tina, të përkujdeset për ta, të ruaj nga kurthat e dëshmënve të tyre. Ndërsa Sheikh Saadi, Allahu e pasmëshiruar, thot emri el hafidh ngërthen dy kuptime. I pari, u ruan robëve të tij veprat e tyre, të cilat i bëjnë ata, të mirat, të këqijat, sevapet apo gjunahet. Nga se dija Allahut është e përgjithshme, është e hershme. Allahu i madhruar e ka ditur se çfarë kanë për të vepruar krijesat e tina, robët e tina. Ndaj edhe ka shënuar ato në Lauhul Mahfudh, në librin e cili qëndron te i Madhi Zot. Më pas ato vepra i veprojnë robët e Zotit dhe i shënojnë me laçet në fletushkat, të cilët i ruajnë ato fletushka dhe i ngrisin lart në qiell dhe ja paraqesin robit nesër kur del para Zotit në ditën e gjykimit. Çdo send ruhet tek i Madhi Allah, çdo lëvizje, çdo veprim, çdo fjalë, çdo vepër e robit të tina, e krijesave të tina, ruhet te i Madhi Allah te bareke ve taala, dhe kjo është pjesë e kuptimit el hafidh dhe el hafidh sipas Sheikh Saadit. Vazhdon dhe thot, kjo kuptimi i parë. Kuptimi i dytë prej dy kuptimeve të emrit el hafidh është Allahu ruajtës i robëve të tyre, nga çdo gjë që urrejnë ata. Pra e para ke ruajtës e veprave të tyre, tani ruajtës i robëve të tyre, i ruan Allahu robët e tina nga çdo gjë çfarë e urrejnë ata. Dhe kjo ruajtje e Zotit ndaj robëve të tij, sipas Sheikh Saadit, ndahet në dy lloje. Ruajtje e përgjithshme dhe ruajtje e veçantë. Ruajtje e përgjithshme është ajo ruajtje për kujdesje nga i Madhi Zot për të gjitha krijesat e tina, njerëz, gjin, bota shtazore, bota bimore, bota dëtare dhe të tjerë. Për çdo gjë i Madhi Zot për kujdeset, i ruan ato i Madhi Allah Azza wa Jall. Ruajtja e tij për kujdesja e Zotit në krijesat e tina është me i falë ato, me kriju ato, me avon rrezikun atyne, me udhëzue në dobit dhe interesat e tyre që i ka në këtë dynja, derisa në fund edhe t'u merr shpirtin i Madhi Zot. Ka thënë Allahu Azza wa Jall për Musa alayhi salam, kur Musa shkoi tek Firauni i Egjiptit për ta thirrur në fjalën la ilaha illallah dhe për t'ia lejuar Benu Israilit, hebrejt,
Musaut që me marrë me veti nga Egjipti për në Palestinë, nga edhe kishin shkuar. Firauni po debaton me Musën alayhi salam dhe mes tjerash Firauni po i thot Musës, e kush është Zoti yt? Cili është ai Zoti yti që po na thret ti me besun te? Musa mes tjerash tha, qala rabbuna Allahu alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Allahu jam është ai i cili çdo krijesë ja ka dhënë trajtën e vet e pastaj e ka udhëzuar atë. Ja ka dhënë trajtën e vet, formën e vet, ashtu qysh ka dasht i madhi Zot sipas urtësive të tij, thumma hada. Pastaj e ka udhëzuar atë. E ka udhëzuar atë në çdo gjë që është në interes të asaj krijese në këtë dynja. Dhe këtu marrin pjesë të gjitha krijesat të Zotit, siç thash edhe pak më lart. Marrin pjesë edhe i gjithë njerëzimi musliman e jo musliman. Marrin pjesë edhe bota shtazore. Pjesë e këtij udhëzimit që Allahu e ka udhëzuar çdo krijesë të tij është instiktet të cilat u ka mbjellur i madhi Zot në ato krijesa. Ashtu që njeriu megjithëse është shumë më i privilegjuar, shumë më i ngritur se sa krijesat e tjera, megjithatë befasohet dhe mahnitet kur i shef krijesat e tjera se si punojnë, se si mbijetojnë, se si i marrin dhe i veprojnë shkaqet e mbijetesës së tyre. Merr insekt, një prej insekteve më të vogla, siç është bubrresi, dhe shikoje se çfarë urtësish ka, çfarë veprime shkryen ai bubrres, respektivisht ata bubrresa apo ato milingona për të mbijetuar dhe çfarë sistemi të përkryer apo shumë të avancuar të jetës së tyre e kanë. Merr bletën, e cila është edhe më e çuditshme se sa bubrreci për nga mënyra e jetesës. Kush e mësoi atë? Allahu e mësoi. Pra ata Allahu po thot te bareke ve taala thumma hada. Pastaj e udhëzoi, e orientoi, e mësoi qysh me mbijetu, qysh me marr kushtet e jetesës. Kush e mëson ariun, në vjesh para se marrë dimni, se po vjen dimni dhe 16 ditë, do të me nejt mbranda në shpel apo në vrimen në folen e saj, andaj do të me hangër ushqim për 6 muaj rezervë. Kush e mësoi atë, kush e mëson zogin shpezën, sorrën, qafkën, kush e mëson për me shku, për me marru folen në maje të një lise apo të një peme. A dini sa interesant është dhe me çfarë filozofie e marrën, e ndërton atë foleja i zog. A di sa punën e bën, sa vëzhgimin e bën një herë për me gjetë një vend sa më strategjik, mundësisht sa më truajtur, të mbrojtur nga faktori shpez, i cili skëfteri e Shqiponia vin nga lartë dhe ja hajnë zësht edhe vezet, po edhe nga faktori njeri poshtë, apo ndonjë disa krijesa të cilat mund të ngjiten lart shpezve. E lyp vendin strategjik. E pastaj mbledh krane, mbledh krane shtagat vogla dhe e ndërton edhe i thurr që njeriu është vështirë me i thurr vetë me bo aq mira strofut. Nuk mjafton me kaq. Shkon lyp penla, kërkon penla andej dhe këndej derisa të gjenë për me shtru me bo bot, sepse aty ka me bo vezet dhe vetëm kaq, por kanë me lindur zëqët e sajnë dhe ata në dëbut, kanë dhe vrahen, gërvishen në shtaga, në drunje, dvegjel, andaj dohet me pas bot ata si shtrat. Kush e mësoj? Kush e mësoj për pas Allahut? Kjo pjesë e ruajtjes së Allahut hafidh dhe hafidh, që Allah përkujdeset për krijesat e tina, për kujdesje për gjithshme. Nga kjo janë edhe të arritur atë njerëzve, musliman dhe jo musliman, të cilët përparojnë dhe zhvillohen nga ana shkencore dhe i zbulojnë gjëra të cilat nuk i kanë njohur njerëzit më herët. Është pjesë e saj, sepse Allah i ka krijuar për ta. Allah ka kriju naftën për njerëz, gazin për njerëz, metalet për njerëz, minerat të gjitha të cilat nxirren
metalet brenda në minierajnë për njerëz, e pastaj njeriu në udhëzon, me i zbulu ato ligje nëpërmjet të cilave arrin njeriu me përfitu ai vet dhe mu avancu dhe mu zhvillu dhe me hec përpara. Kjo krejt është pjesë e përkujdesjes të madhit Zot ndaj njeriut, ndaj krijesave të tij. Brenda këtij ajeti kuranor, qala rabbuna alladhi a'ta kulli shay'in khalqahu thumma hada. Allahu jam është ai i cili ka krijuar çdo gjë, ka dhënë trajt çdo krijese, thumma hada, pastaj e ka udhëzuar, e ka drejtuar atë për me mbijetu dhe atë në mënyrën shumë të mirë, e cila i përshtatet secilës krijes veç e veç. Ndërsa kështë përkujdesja për të zotshme, ndërsa përkujdesja veçantë është për rëbrit e tij të veçantë, për ata të cilët kanë thënë se Zoti jon është një dhe pejgamberi jon është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe libri jon është Kurani. Dhe ne i besojmë tanë pejgambert, i besojmë librat e shejta, e besojmë ditën e kiametit, e besojmë ringjalljen, xhenetin dhe xhehenemin. Atë përkujdesja ndaj Zotit ndaj tyre është me ruajtur imanin e tyre, me i ruajtur ata prej dyshimeve, të kufrit, të shirkut, të munafiklukut, të hipokrizisë, me i ruajtur ata edhe prej kurthave, të dëshmanëve dhe të armiqve të tij, të cilët i bojnë njerëzve kurtha, duke munduar mi qitë gracë ka kurtha të tjirë, i mbroni madhi Allah të bareke wa ta'ala, se që ka thonë Allahu, inna Allahu ju dafiu anil ledhina amenu, me të vërtet Allahu i mbron dhe i ruan besimtar të vetë. Pastaj kjo ruajtje dhe mbikëqyrje Allahu dhe rëbët e ti të veçantë, prap dalën si mbasi lidhjes tonë me Allahun tonë. Allahu të runë ty, ama do të me rujtë edhe ti Allahun. Për ata, ka në hadith kutsi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë Allahu azza wa jall, ihfadhillaha yahfadhuk, ruaj Allahun, të ruan ty Allahu. E ty me rujt Allahun une, me rujt Allah, me rujt dinin e Allahut, me rujt imanin, me rujt farzat e Allahut, me kry farës e Zotit, me rujt haramet Allahut, mos mi bo haramet Allahut, me rujt kufit Allahut, mos mi te ka lidhë, mos mi shkel kufit Allahut, me rujt dinin Allahut. Sa ma shumë që runë Allahun, të runë ty Allahu, të runë dinin tënë, të runë familjen tëne, të runë evlatët tu, të runë pasurin tënde, të ruan shëndetin tënë, të ruan dynjan krejt, dhe të regullën ahiretin atje krejt. Pjesë e ruajtjes e dinit Allahut azza wa jall është me ruajtur namazin, e që është kryesorja, pas ruajtjes e tauhidit, besimit të shëndosh. Për ata Allahu ka thënë hafidhu ala salawati was salatil wusta, ruani namazet dhe ruani namazin e mesëm në veçantë, ruani namazet. Dhe ka thënë Allahu azza wa jall, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, suratul mu'minun, dhe ata të cilët kur i cek cilësitë e besimtarëve të devotshëm, thot Allahu azza wa jall, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, dhe ata të cilët i ruajnë kujdesen për namazet të tyre. Madje, ne do të me bëu dua, pejgamberi na ka mësuar me bëu dua, që Allah më na ruajt. Pjesë e kësaj ka thënë alayhi salatu wassalam, Allahumma ihfadhni min bayni yadayya, wa min khalfi, wa an yamini, wa an shimali, wa min fawqi, wa a'udhu bika Allahumma an uqtala min tahti. O Zoti jon, më ruaj para, më ruaj nga pas, më ruaj nga e djathta, më ruaj nga e majta, më ruaj nga lart, dhe kërkoj prej teje Zoti jam më mbrojtur nga poshtë. Allahu na ruajt nga çdo ligë dhe çdo e keqe, ja Rabbel Alamin, e na mundsof me njoh Zotin ton sa më mirë, e me dash sa më shumë, e me punu për të sa më shumë. Allahu qoftë i kënaqur me ne dhe me ju, dhe deri takimin e radhës. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الرزاق يا الله الفتاح